Ndue Ftoni, burë zakoni. Nata e Krishtlindjeve është në netët më të veçanta që bota një, e cila edhe pse është fest fetare e besimit të krishterë, falë tolerancës fetare që i karakterizon shqiptarët, gëzimi saj te kalon të gjitha besimet, pasi në këtë natë të gjithë urojnë e gëzojnë me njëri tjetrin. Në këtë natë të gjithë bashkohen rreth sofres familjare për të festuar e gëzuar të gjithë bashk, ku shkëmbejnë edhe dhurata në shenjë dashurie e mirësie për njëri tjetrin. Këtë vit, fati deshi që Krishtlindjet t'i festojnë në Amerikë, në sofrën bojare të shtruar nga miku im dhe i të gjithë shqiptarëve zotin Ndua Ftoni, i cili, si çdo vit, në këtë fest të madhe bashkohen në sofrën e tij vllezër shqiptar nga jugu në veri. U mlodhen në këtë sofër dukazinas, malsor, shkodran, pukjan, tijanas, korçar, përmetar, e nga krejt viset e Shqipërisë, me të cilit, atdhetarit Ndua Ftoni u njohë në mërgin, duke krijuar kështu një familiaritet vllazor me bashkomas shqiptar. Sa emocion i dhanë kësaj darke Krishtlindjesh, këta mis e vllezër shqiptar, te këtë dëgjoje të pohonin njëzëri, se Ndua Ftoni është në të rrallët atdhetar e besimtar, që tradicionalisht, në sofrën e tij bashkohet çdo shqiptar, pa dallim feje e krahine, me banim në Amerikën e në mbarë Amerikën. I privilegjuar të ishe e ftuar në këtë sofër sa bojare e zë të bushur me krenari shqiptare, në të cilin dominonte zakoni mikpritjes dhe shpirtmasia e masorit, tradita këto që askund tjetër nuk i gjen si në sofrën e Ndua Ftonit. Nga Amerika, Ramazan Çeka. Sonde e njerëzit më të afërt, që të është familjes ime në këtë lanë, është në si për muë, për këtë shëseri si më rrëtën, dhe në bashkovë zotë dhe në lasë bashkë me zemër e me shpirt, e me bashkëpunim, vështë për të mira të familje tona, të komi shqiptarë, dhe shqiptarëve të kudës janë, që këna bashkime në tjetën dhe marveshe e dashni. Dhe këto ditë që po vinë, viti i ri, urojmë për gjithë shqiptarët t'je një vit i marë, një vit bashkimit, një vit marësijet. E Ramazan Çeka, falënderit, jenë prezente do në sonde, dhe do t'kena edhe me zëtë nënë, në takimin që kena vjetur shkësot e dukazinit, që i eftuëm, dhe është dhe pibra miku jam nga Puka, Eduard Aliko, drejtori i televizorit, profesor, po miki jemi, jo mik për vla, vërë se s'kam gjak me ta, se s'm dojnë gjak tjetër me ta, gjakun se kam për, kam atë shpirtin vazor me ta. Gjesë Filipi, shoke mike Batanaki Vajt, e i përherëshëm në familjen time, bashkë me grune ti, si, se cilë do thëmë me bashkër dhe t'yune, si motrat e mija, e si antarë familjes time. Dit e gëzash, mirë se kërë dhe ti me bashkër dhe ndane, si më shpituj, është në si bashkë me vlanë të në Sokolin, ku kena punu bashkë, ku kam përshypjen më të mirë për dhe, si për ku e të sakën e punu bashkë, dhe u falneroj në ardhe, Beni është i shok i mirë, i shok me i zemër ardhë, si e ka Beni, ardhë zërë me paskush. Një njëri që e lem darkë dhe vetë pa hangër, dhe një mëna tjetën, ardhë bënë së bahim. Dhe mirë se ke ardhë, ashtë pranari televizorit, dhe ke vlera për të komunitet, se promovën verat më të larta. Rost, fajnë dirë, fajnë dirë për fjallë mirë. Kushtë të dhenë, nërë medjet që kemi. Njërë se kemi artë të gjithë, edhe të ygrue urime këto festa, falemnerit për punën që kemi asë, ojnë dhe këtu. Kërë shë mërësira. Njërë se kemi artë. Në fundë funit, e ta një ikun e mesi mune te. Njërë se pa pronzove te. Ramazan mirë se ke ardhë, jërë.
A hera dy që rrim bashk, i shumë i nërru, shumë i respektum, se i pasërën gjitha aktivitetet tona me knasësi për nërruj. Ndua Ftoni, mirë se të këna gjithë. Mirë se këna gjithë. Knasësi është me pas mikë edhe shumë. Knasësi është me pas rëkënisë me këna. Knasësi është me të ru gjitha të mjarë familjarisë ty edhe gjithë pjesëtarë dhe se më këto. Knasësi a mojë edhe benin e ty zotit a prift marë. Zotit a prift. Me këti. Falemeri, mirë se këna gjithë. Ti e promotori asaj që na bashkon, na afrën, na bënë që të një vetën mjën janë me tjetën si pesë, si pa pesë, si me shpijtë në dhe si me shpijtë vogër ti, këtë pas që e zemën tra vohë ma vërhim, ku dhe që ti është e bënë, kërton, ku shkatë fordit dhe sofra zhimejt nuk lalë një kërton. Urej, gjithë shqiptar që të kënë, jetë sa më të mirë, sa më të lumtur. Gjithë mirat, gëzuar, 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 E, ta bet zotë jalal, një sonë. Hajde, gëzuar! Dyshë opcione, se cilë kishë në zonën, që janë zhjene i familës teme, ishën edhe shërif në reca e nërë gjukashin të cilë, sënde ishën të angazhuëm dy të arka tjera familjare, se ishën shtu me kënë me ju sënde këtu.